Koji youtuber ako ini gamer napisao na Game Cost TV u njoj meci považ dojme Resident Evil? Štot, pjesa je. Enon, Ekena, Meveti, Čilcin, Džerpnit, që është një derdë, zdi me marrë këto, të marrë ma vonë. Veç edhe një unë nga kam betë pa hi këtu. Zdi ko janë ata dy budalët. Që e ku janë. Po im në qëtu shpejt e shpejt. Po që le ma shpejt. Hin. Kjo është mirë se më shetë që derë. Po hinë e përdo ma, edhe kjo plaka gjithë ka me mu është ma. Që e kua qëtu. Që anë ta? Halo ma shumë ta shkom. Që kjo për më pëlqen? Unë i kum palon full send aty. Treasure photo. Aha. Do me thonë, që aty nëse e gjojmë që atë vend, që aty ka diçka. Hare po, be marim këtë heba. Kini me pa në fund, lojës kom ju qilë se kjo Ethan nuk e ka kryt hiq, nuk ka kryt kjo njëri. Vesh një hje i do këtë. Të i shyrim këtë që të qabone e mirë, qëre që to janë mirë se ardhën të une. Edhe një herba. Nimi e 1980 Jack Hinin Marinca. Ketë që po mija plumat që ka të shumë së diqka komendohet. Që diqka për fundi e. Rrugë. Rrugë është për fundi që shme qepë qëta. A, që sa ati. The same time as all other clocks. The same time. Po thot, koha e njejtë si gjdo orë tjetër. Që na duhet tash me gjithë në i orë këto në ako. Kësha hongër një hepa për qef, që shtu se kam hoa diqka. Që e blokoj. Mos bloko. Që e ora? 10:15. Që edhe një orë poshtë edhe poshtë përshirë që është 10:15. Hadi shala nga bon që kjo. Më shalu derë se diqy shkërporin qërë për tukë. Thjesht. E, ta është këtu poshtë. Vesh me shotgun muj më mbrojt, me kur gjë tjetër. Mos përna delë që të diqka. Ti zamër që për tutësh. Kur zhjo s'ko, o? Banë plumat altis. Ha! Që qitë si ku që e? Që kjo na vifti.
Колко? Чудея. О, чуку и на орде. Sem čuo ve baš su. Raz sam raz pod ufka mešku. Cerdič kalka do me dole, di? E, di se kalka do me dole, dička? Sad copajem k tumoru. Ik, mo sad žit tumor. Retard zon, kuku. Se myyta që ta ik ik arzit e pluma ba diava ik bonë një save shtu shpejt e shpejt mirë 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 erdhe më dejsh shtu veç ta bëjmë një save shpejt e shpejt në basi e murem edhe qatë cilëcin e koq ta shveç nga vynë medalja atje me qitë qatë cilëc edhe po hecim mirë këto që kemë rënda kemë diqka me marë steroida. Qëta s'di ja me marrë në nësëp me veti. Kur gjithë s'ke me marrë, kur gjithë s'ko me lonë. Pes pluma. Miro, qëta pluma s'di ja milion. Në shta na vynë. I kene edhe 7 pluma të shotgunit, mirë. Ta është këto mundën me nadalë këta budalët. Si gjithë ka pak po në blokon, po s'kem qka me bo. Që telefoni? Mirë dhe? Mos blokojle e mro? Into the party. Don't be late now. Let me talk to Mia. No, no, no! You gotta show up first! You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man! Everybody's waiting for you! Put press in tone. Chaka board, more luck to. Valla që kjoj bolo kam cilët që to zdiqka mi bua me vroha jo. Ik. Edhe njoj e kena. Alo? O, ik me. Ik! Kaj edhe ti, ndohë se nuk den një mu. O, kërë e kërë, hini. Me një plumë. Këtë jena në partë ishtu, ha? Qëfar në gjyra e të forta? Let's play. Hadë mërë, ha? O petë di kam ullë mërë burë, di që ka bërë, ha? Këta muj me po. Shisa i kese e mja ngull t'i. Ethan. Ethan. Hold on.
Kom ti ska porti po sad? Looky, looky what I've got! Musa që kjo që më vinë me ndrejt që asë sende, në është ta kjo? You know what Zoe wants to do with this? She thinks this thing is special. No, Ethan. That ain't special. This right here. Чака да ме го морки будала. You see, Ethan, not everybody wants to turn back the clock. What? Evelyn, I'm just trying to show him. I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were. There's a stupid bitch. She doesn't understand cool. that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Not everybody wants to turn back the clock. So Ethan, Ethan. Come on, Hunter. You can crawl around underneath that filthy, rotten house. All you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan. You'll need that serum? Ooh, baby. You're gonna have to come through me. You hear? Yeah. But me, edhe po vitet ti. Shumë e ka ftyrën e ndreshme për më bo diçka, di nështu më bo. Farë. Kuku. Fuck te. Na qene dere, në fajm dere. Hello? Për marim edhe një heba, qëtu shpejt e shpejt. Që kjo është ka është bërë me hi për fundi boni. Që edhe një që tu ka bombe kuku që ku tu ka e. Që me bëhune me tëtë pluma zemë. E, qëre kjo krytë aty. Prit. Po, që kjo është? Repair kit e. Prit njëre. Që kombinu, jo më nëva me kombinu. Kjo me ndrejt në është atë altin. Që edhe një, që të më sta? Që ku kjo e ispo shijet, a veqe rasisht e kem po. I shodhën se të bjen mu këthy këto në se. Pa që kem. Qa ashtu bre? Ka po nashtin kjo njeri. O, që e eksplodaje, te kisha pas thiken, isha shku, ha? Për faqe se ko marrë thiken me veti, ku? Qysh këta ta shku me i? Që një nice. E këto? Speshove që mu ishë me i qëtu.
Nice. Se smaki boći to pritaš, štaš na vindička, će kje fotat spom vinu. Al ti ja deltona. Taš, ujkena to repair kit me kombinu meć, al ti, opa. Nice. Si ja milion čito taš to. O, ću varo kjo. Ne se navin mašom. Njer pre njer spomin ću kjo. Kuku. Jom tu indi do... Gunpowder, aaa. Jo, bre. Handgun ammo. Ljubit nja. Koji na je dora smo vin. Ajde ćeš tu čaj, pa idio, boš koji me dual tija. Kodička će tu ona. Ja ti deko dojim se, Andre. Čovjek budala je. 0814? 0621? 0514? 0514? 3 passworda mi je. 0621. Шучер че и потам диджусит, ей. Шучер. Ej, më fani që mu ka asine. Mu ka ndërprej kamera, po dejte save i pare regulojnë në këto. U, që dera po qeret. Si të bojmë një save, me njëherë kena me asine. A, që do po kërsasin, a? E, mërë. Kuku qërë ve? Qërë vendi flisht? Qërë alti e fort e? O, që vija, vija, vija. O, mo, bre, mo, bombe. I... Se kapi headshot mërë bu. A, dhe ta shtëm këto pluma. Shtine me jarëzit, mërë. Kukja jo, mos të kërsasim. Mirë. Rasesht mos po vjen dikush këto në. Opa. Full bombe ko ka që kjo vend, a? O! Kja shtu mbulli.
Pa si kako až zove pljuma u nemoj djelj. Taš skemoju. Upastru vendi. A pa tom to pljuma i až zita pa ni konjc. Ma bre, re, ma mor meni je mor borku. Ta še ja fusim na steroid. Kvilem pak. Ča što? Ča po blokon taš? Ča re kutu ko kako i mali? Ča re kut je trik? Kuku sanjerio. Ik mu je? Kuku gu ne ik. Ajde, ajde. Ajde ne djec. Tre, taš. Taš gu ne ik. Čurek je tu koka. Tu dek. Mene še. O ruk što ona po. Ajde moramo save mu. Ha. Čekaj tu koka. Nice, što tu pas kamer... Već te bojim ni save, ali te regulaj kameran. E, mir, tašu regulu krejt, već pom... Vjen keć se ždo 30 minuta pom... Pom dalet kameran, u gdje psa, ali tu dod me kšir far... Ča kena taš? Koj kem šut gonin, što? Pam bušim me pljuma šutin. Eda taš... I šalas na dur mi vraća ta. Sem ljodi bor. Treko kan kto. Čo da nije sine? Čo šta ja? Pula. A ti... Eko, on garnijera une. Momra čapuna. Nije. Nice. Upses asni energijinu kakom dreš. Čvar njere me da une mujta me po njoj. Mëzdojt me këtë si poshtë. Jo mëzdojt po duhet. Po pa, që kjo... Po m'jep shumë që si flake. Pse po m'jep flake? Të jam energjia, po medal tona. Si me pa një diqka shtu e... Aaaa, diqka ko mu kallu shtu bat. Diqka kena mu kallu. Qa me shti këtu? Sko më kërgjo me shti diqka. Bateria po më ngon. Do të me gjithë dika baterin. E gjetëm. Bon, na praheba kur si masin e anku. Largo na shtu se këto po kërsasin. Hem mërë djallë. Hem mërë djallë, që bateria. Gdje qka ko me ndollë qëtu batë, se qërë vendin kusht e bateria qëtu. Ose ko mu ka lopet ose gdje qka po.
Cioè, dita se come cosa. Que já ouviu? Tem, tem. A cola e bacon. Oh, mas vê o que seria, né, Pascal? O tio Schmick, mora logo aqui, né? Nerd, mora. Não sei o que havia, Pepe. Ah, muti. Ah, muti, ei, cu. C'ha mi boctina, mă, diar. Ah, sunt pascasit, liar. Obsess and res, au nebile, nie. Ce si energie, mă, bun. Nështë kur vjena i këtë, në mi afutë që është që Shotgani Shotgani, këmë e konë baba për këta vëqë. Hajë se sështë diqka që ka me thonë, veç me mësu që është mi ikë. Rëthëm rëth, hecë këj. Prej që si që si. Që kjo për bëjka. Që të Tuqë, tuqë. Flak, se a i po lypë flak, a i mora baterin, po. A i delti, më spryta, se spryta e sune. Ka është? Qërë që është po vidhë me një hera, ja? Del, del, shpirë. Më në përtirat me një hera. A? A po të dhamë zemë? Që së përmëjshë e kur që më bëhë këtu, a? Ani. Që që? E që mësë më tujë si shkove. Kale, kale, zemë. Kale, kale, qenim. Së profi e ke myta. A ka mua? A smijep i përgjohiq kjo? A dhe kryu muzik, kryu. Kryu se tako më shkatru. Njerin. O! Që e harova një asinej. Ma e harova. Shuti. C'è il fardere su. Hello. Vesh mos të më këcen diçka se. You are next, 1408, do të mi mbajt men që të numre. Së do të mi mbajt, për do të mi shëru, 1408, mirë.
Mamre. Çıkar şkala ben işte abla. Diş kalkadım ben de oldu. Ya da ne coins. Yaşmanız altta ona bu ne? Ve şimdi şu kurasın biraz. Ve şimdi üstüm kütsem dikur. Şu da ekene kalmıyor. Diş kalmıyor iyi. Her sektör. Çüçü. Fahim değeriz. Şunum hiketli o ya. Beş mısım del fardış kase. Diş kalkadım ben de ol. Çata tut me etsket kadoğdu şu. Taş opet no bol. Ta trei cum vreau, dar și mă sunt delni, mă. Mă sunt delni. Haide și pe ei, bre. Ah. Îmi șeliu. Cur pe nici et muzic, mă. Pom cnoci. Më mërmendja si u ka pëlqy që kjo pjesa e nënd e dhe na kena me vështu që që është shihemi dhe nërshme.